Kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim, zotri Ali Ahmeti, ka pritur në selinë e partisë në Tetov, kryetaren e Komisionit për Punë të Jashtme dhe Mbrojtje të Parlamentit Norvegjes, zonjën Anniken Huitfeldt. Kryetari Ahmeti dhe zonja Huitfeldt diskutuan rreth situatës aktuale politike, zbatimit të marrëveshjes së qershorit dhe korikut, integrimit euroatlantik, marrëdhëniet bilaterale dhe investimet norvegjeze në Maqedoni. Zoti Ahmeti theksoi që edhe pse me vonesa të caktuara, marrëveshja është zbatuar në pikat kyçe të saj dhe pritet edhe pjesa të tjera që kanë mbetur të tejkalohen së shpejti. Kryetari Ahmeti nënvizoi nevojën e rikthimit të vëmendjes ndërkombëtare dhe përqendrimit vendor politik në zgjidhjen e çështjes së emrit si pengese vetme për antarësimin e Maqedonisë në NATO. Procesi euroatlantik siguron marrëdhënie të mira ndërretnike dhe ndërfitjinësore, siguri dhe stabilitet të qëndrueshëm, si dhe zhvillim ekonomik dhe investime të huaja. Ahmeti shprehu mirënjohje për kompaninë shtetërore norvegjeze që menaxhojnë me zonën e lirë ekonomike të Tetovës, ku tashmë janë siguruar 4 investime të huaja që do të hapin mira vende pune, ndërsa ftoi bizneset norvegjeze që të investojnë në zonat në Tetov, Strug dhe Kërçov.